Kryeministri Albin Kurti në kuadër të samitit për investime në Ballkanin Perëndimor 2024 që përmbahet në Londër, ka thënë se Kosova është në vijme e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Britaninë e Madhe si në vlerat politike, po ashtu edhe në ato të biznesit, sidomos pas agresionit të Rusë në Ukrainë. Ai duke u përgjigjur pyetjes se pse duhet të investohet në Kosovë, tha se qeveria është e dedikuar për rendin, ligjin dhe luftën kundër korrupsionit. Sipas tij, në 3 vitet e fundit Kosova ka pasur zhvillim në ekonomi, progres në demokraci dhe stabilitet institucional që na ndihmon shumë për të përballur me kërcënimet e sigurisë, si dhe për të adresuar ndryshimet klimatike dhe pabarazinë sociale. Kurti tha se në 3 vitet e fundit rritja mesatare e ekonomisë ka qenë 6.2 e GDP-s. Në samitin e Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, ku marrin pjesë edhe liderët tjerë të Ballkanit Perëndimor, Kurti tha se Kosova është vendi më i mirë për investime sa i përket rregullimit të taksave. E qeveria